Ne ju përshëndesim edhe një herë drejt për drejt nga CNN. Ky është edicioni informativ i orës 14. Njihemi më një herë me zhvillimet kryesore. 100 vjet parlamentarizëm shqiptar, ceremonitë e rastit kanë nisur në Lushnjë në shtëpinë e Kongresit dhe kanë vijuar në Tiranë me një konferencë shkencore. Socialistët bëjnë homazhe për 9 vite pas vrasjes së 4 protestuesve të 21 janarit para kryeministrisë, ndërsa familjarët e viktimave vijojnë të kërkojnë drejtësi. Virusi i ri i cili po alarmon botën mund të transmetohet nga njeriu në njeri. Rastet e reja rreth Kinës janë më tepër se 200, ndërsa Organizata Botërore e Shëndetësisë po konsideron shpalljen e emergjencës ndërkombëtare. Reimana ju prezantua zyrtarisht te Barcelona B dhe ka nisur me njëherë stërvitjen me ekipin e dytë të katalanasve. 50 milion euro kushton prishja e kontratës së 22 vjeçarit për të gjitha klubet të cilat do të jenë të interesuara për Manajn deri në qershor të 2023-shit. Greqia e lashtë frymëzon koleksionin e ri të Christian Dior. Modelet ngjanin me perëndeshat e antikitetit, teksa kanë paralakaluar në pasarelën e javës së modës Haute Couture. Njëzet janar 2020, si sot 100 vite më parë u mbajt Kongresi i Lushnjës. Në përkujtim të kësaj date historike, si dhe një shekull nga themelimi i Kuvendit të Shqipërisë, parlamentar dhe ish parlamentar janë mbledhur në selin ku u mbajt Kongresi, ndërsa janë parashikuar të mbahen edhe disa aktivitete të tjera. Kjo datë shënon de facto ruajtjen e sovranitetit të plotë të shtetit shqiptar, krijimin e qeverisë së re të drejtuar nga Sulejman Delvina. Vendime që shënjojnë historinë e kombit shqiptar, por a ka ardhur në përmirësim apo në rënje cilësia e parlamentit? Elona Gjylmi ka biseduar me Gramoz Ruçin, Namik Doklen dhe Rion Braçen në Lushnjë. Zoti Ruçi, në 100 vite parlamentarizëm ka ardhur në rritje apo në ulje cilësia e parlamentit? Natyrisht çdo parlament ka rolin e vet dhe mungesat e tij. Dhe ky parlament nuk mund të them që është një parlament që është atje ku duhet, sepse së pari ka opozita e praktisi parlamentin, gjë që ka qenë një vendim absurd i saj, dhe kështu që parlamenti ka ato të boshllëqet që ka krijuar ky event. Ka ardhur duke ulur apo duke ngritur cilësia e deputetëve shqiptar në këto 100 vite? Kam përshtypjen që kohët e fundit ka ardhur duke ulur. Edhe kjo nuk është gjë e mirë, nuk është gjë. Prandaj ka ardhur momenti që të zgjidhen njerëzit që kanë kapacitete intelektuale, ekspertë të fushave të ndryshme dhe jo thjesht njerëz partijak. Natyrisht partitë mund ta bëjnë këtë kur brenda tyre të kenë të tilla kapacitete, nëse nuk i kanë, s'kan çfarë të zgjedhin. Mendoni se i përket të dyja forcave kjo kritikë? Po normal. Te Partia Socialiste. Normal. Pa sa shkollë kishte njëri, sa shkollë kishte tjetri, si dinte të fliste njëri, e si dinte të fliste tjetri, në parlament nuk më intereson. Mu më interesojnë vendimet që merr. Dhe vendimet që janë marrë në kohë të ndryshme në parlamentet e Shqipërisë, gjatë atyre 100 viteve, natyrisht që kanë bërë diferencë. Nga 21 janari vitit 2019, socialistët kanë përkujtuar 4 viktimat e asaj proteste. Në ceremoni ka munguar për herë të parë kryeministri Rama, ndërsa protagonistët e asaj dite 9 vjet më parë thanë për Radio CNN se ka mjaftueshëm prova që drejtësia e re ta zbardhë ngjarjen. 21 janari konsiderohet prej tyre si vrasje shtetërore, ndaj dhe paralajmërojnë se kush ka një faturë për të larë s'ka për të shpëtuar. Për të 9 vit radhazi, socialistët përkujtuan me homazhe 21 janarin e 2011-s. Së bashku me familjarët, të cilët kishin lot në sy dhe karafila në duar, ata përkujtuan 4 viktimat e protestës së 9 viteve më parë. Për të parin vit, kryeministri Edi Rama për shkak të agjendës ndërkombëtare nuk ishte në bulevard për të vendosur karafilat e kuq në secilën pllakat të artë. Shumë prej familjarëve të viktimave ishin të rezervuar. Drejtësinë për 21 janarin? Nuk mund.
Lutem, s'mundem. Ana ka ngaluar 9 vjet nga 21 janar. Heshtjen e kësaj dite e thye Nana, vajza e Ziverveizit, për adyshjen e ajo thotë se ka ende shpresë te organet e reja të drejtësisë. Kjo është një ngjarje shumë më e rëndë dhe shumë e ndërlikuar se ç'jepet, kështu që unë besoj se kjo është një ndër arsyet pse drejtësia nuk është vendosur akoma. Megjithatë, unë kam besim ende te drejtësia, kam besim tek reformat e reja të SPAK-u. Besoj se me vendosjen e saj do të përshpejtohet drejtësia. Protagonistët e protestës së 21 janarit mendojnë se janë ende në borxh me familjarët e viktimave. Mendoj se është shteti borxhli. Një element i rëndësishëm i shtetit është drejtësia. Drejtësia vazhdon të mbetet e vonuar dhe s'ka bërë asgjë për të ndëshkuar urdhërdhënësit. Edhe ngjarjet e tjera të rënda kriminale që nuk kanë gjetë rrugën e zbulimit për shkak të implikimit dhe presionit të politikës, me drejtsinë e re do zbardhen të gjitha. As edhe një ngjarje nuk do ngelet pa u zbardhur. Të qetësohen të gjithë se kush ka një faturë për të larë do ta lajë dhe nuk ka shpëtim, kushdo qoftë ai. Më 21 janar 2011, në bulevardin Dëshmorët e Kombit nga protesta e thirrur nga socialistët atëherë në opozit, u vran 4 protestuesit Ziver Veizi, Alex Nika, Hekur Andeta dhe Faik Myrtaj. PS ka cilësuar këtë gjithmonë një krim shtetëror dhe kur erdhi në pushtet, vendosi të dëmshpërblej familjet e viktimave. Drejtuesi i prokurorisë së posaçme Arben Kraja ka shfrytzuar tryezën për korrupsionin për t'i ripërsëritur kreut të Këshillit të Lartë të Prokurorisë kërkesën për plotësimin e SPAK edhe me 2 antar. Apel për bashkëpunimin e të gjithëve. Prokuroria jonë e posaçme do të jetë e detyruar të hetojë edhe çështjen më banale të korrupsionit në periferitë e këtij vendi, krahas çështjeve vërtet të rëndësishme të korrupsionit që përfshin nivelin e lartë të administratës edhe të politikës. Dhe kjo ndoshta me kalimin e kohës do të vërtetojë që nuk ishte një zgjedhje e mirë. Por është vërtet jetike që zgjedhja, vendimet lidhur me jurisdiksionin të jenë të tilla që të mundsojnë rezultatet që ne gjithë i presim. Në rast se ne presim rezultate në fushën e luftës kundër korrupsionit, është domosdoshme që portofoli i prokurorisë posaçme në këtë aspekt të jetë më i reduktuar dhe që të jetë i orientuar drejt atyre funksionarëve që kanë me të vërtetë peshë. Por ky është një vendim që tashmë është bërë, natyrisht nuk është i gdhëndur në gur, edhe mund të rishikohet në të ardhmen. Unë besoj që nuk është zgjidhja më e mirë e mundshme, por për të mos mbyllur me notë negative, do të them që sidoqoftë kemi një zhvillim të madh cilësor sa i takon zgjedhjes jurisdiksionit të SPAK-ut në krahasim me jurisdiksionin që kishte prokuroria e krimeve të rënda. Në Shqipëri duke filluar nga data 20 dhjetor, në këtë periudhë që themi realisht ka qenë një periudhë lufte, në thojza midis pjesëtarëve, ne që kemi shkuar atje për të kapur situatën në dorë, për marrë në administrim procedimet penale të trashëguara nga prokuroria e krimeve të rënda, apo ato që në ardhen nga prokuroritë të tjera të rrethave gjyqësore për të krijuar administratën, për të filluar dhe për të punuar njëkohësisht, por për të hartuar pa diskutim një numër të madh aktesh administrative në aspektin e krijimit dhe funksionimit të strukturës. Aktualisht prokuroria ka 8 prokurorë të mbruar dhe 2 të caktuar përkohësisht. Meqense kam kryetarin e Këshillit këtu gjera së ndonjëherë që të bëj thirrje që të vazhdojë procedurën e emërimit të 2 vendeve që kanë mbetur bosh nga numri prej 15 i miratuar nga Këshilli, sepse me vërtet e kemi të nevojshme. Pasur sukses duhet punojmë gjithë bashkë. Dhe gjithë duhet të heqim ato barrierat kush e ka përgjegjësinë dhe kush nuk e ka përgjegjësinë, o duhet jemi gjithë në front kundër krimit, përndryshe nuk do kemi sukses. Dështimi dhe suksesi duhet jetë gjithë bashkë, jo të ndahet pastaj kush ka përgjegjësi dhe kush nuk ka përgjegjësi. Sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike Çlirim Gjata ka deklaruar se zgjedhja Artur Metanit në krye të Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë është në shkelje të kushtetutës. Sipas Gjatës, Metani nuk mund të jetë në këtë post pasi ligji parashikon se personi i zgjedhur nuk duhet të ketë ushtruar funksione politike në administratë. Ky emërim nga Parlamenti
është në kundërshtim me Kushtetutën dhe ligjin për organet e qeverisjes së sistemit drejtësisë dhe Kushtetuta në nenin 147 gërma D parashikon kandidati për inspektor të lartë drejtësisë nuk mund të ketë mbajtur funksione politike në administratën publike gjatë 10 viteve të fundit përpara emërimit. Po ashtu, ligji për organet e qeverisjes së sistemit drejtësisë, ligji ku parashikohet organizimi dhe funksionimi Inspektoratit të lartë drejtësisë, në nenin 199 parashikon inspektori i lartë drejtësisë mund të zgjidhet shtetasi shqiptar që në momentin e kandidimit përmbush këto kushte. Gërma D nuk ka mbajtur funksione politike në administratën publike gjatë 10 viteve të fundit përpara kandidimit. Artur Metani është në kushtet e ndalimit kushtetues dhe ligjor. Ai ka mbajtur funksionin e këshilltarit politik, të këshilltarit juridik të Presidentit të Republikës që është një funksion politik në gjatë periudhën maj 2002 korrik 2012. Në bazë të ligjit të vettingut, neni 3, pika 17, pozicioni i këshilltarit presidentit konsiderohet funksion politik në administratën publike. Ura e telit në fshatin Drisht të Posribës së Shkodrës është një rrezik serioz me të cilin përballen çdo ditë fëmijët që shkojnë në shkollë, por edhe banorët që duhet të lëvizin për punët e përditshme. E në këtë situatë autoritetet lokale heshtin. Përqindra banor të fshatit Drisht dhe fshatrave të tjerë të njësisë administrative Postrib në rrethin e Shkodrës, dërgimi fëmijëve në shkollë dhe kryerja e punëve të përditshme është një sfidë më vete, pasi duhet të kalojnë një urë me tela, e cila edhe emrin e ka të tillë ura e telit. Kjo është ura në të cilën kalojnë rreth 1000 banor të fshatit Drisht dhe fshatrave të tjerë përreth. Kryesisht mbi këtë urë kalojnë fëmijët të cilë shkojnë në shkollë dhe banorët e fshatit Drisht bëhen apel pushtetit lokal që të vihet dorë sa më parë mbi këtë urë pasi rrezikohet seriozisht jeta fëmijëve të tyre. A ke frikë? Po. Si e bën? Kaloni disa fëmijë bashka? Si e bën? Kaloj me babin. Kemi shumë frikë për të kaluar këtë urë. E si e bëni? Kalon një kështu. Është rrezikshme, sidomos kur dimnit sepse është shumë ftoftë dhe ura shpesh lëkundet. Ka pas probleme shumë se janë hap, ka vende shumë të hapna dhe është e vështirë për me kalu fëmija i vegjël dhe të majtë sidomos është më vështirë edhe më të vegjëlit. Ka vështirësi? Shife vetë më, shife shkruj. Dy jenë ditë e këna e këtë rrugë. A keni frikë? Frikë po, e se s'këna frikë. Fëmijët i shoqëroni gjithmonë? Gjithmonë, të so vite. Madje nuk kanë munguar as rastet kur nga ura kanë rënë apo rrëshqitur fëmijë për shkak të hapësirave që krijohen nga thyerja dhe kalbja e dërrasave. Ka pas raste si kanë ra poshtë në urë, ka pas raste si ka ra vetëm koma. Ashtë kanë shumë problem kjo urë. A2 CNN kontaktoi dhe autoritetet lokale, të cilat edhe pse pranuan problematikën e urës, nuk pranuan që të flasin përpara kamerës dhe as të japin ndonjë afat se kur mund të bëhet ndërhyrja për riparimin apo ndërtimin e një ure të re për fshatin Drisht. Në Durrës janë me vjetra banorët e lagjes numër 13 të qytetit që duket se u ka sosur durimi dhe janë rikthyer në banesat e tyre edhe pse ato janë të parregulluara dhe me mure të shembura nga tërmeti 26 nëntorit. Ata kanë treguar se askush nuk ka ardhur që t'i riparojë apo të vlerësoj dëmet. Riparimi i apartamenteve të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit të vitit të kaluar po ecën me ritme shumë të ngadalta. Madje në shumë pallate jo vetëm që nuk ka filluar, por as nuk dihet nëse do të riparohen apo jo. Kjo i ka shtyr banorët që të ndërmarrin rrezikun duke u futur në apartamentet e tyre të dëmtuara. Dhjetra banor të pallateve në lagjen 13 qytetit Durrësit, një prej zonave më të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit, kanë vendosur që të rikthehen në banesat e tyre pavarësisht se këto të fundit kanë dëmtime të konsiderueshme. Tani s'dim ku të vemi neve, do kthehemi. S'kemi nga të shkojmë. S'është marrë asnjë mas. Unë kam 2 ditë që kam ardhur edhe s'kam parë asnjë që të vite shkoj pallatin. Ndërkohë kanë konstatuar ka dëmtime? Po, brenda ka dëmtime, po s'ka ardhur njëri që të shkoj. Jo, askush s'ka ardhur fare, po nga që s'kemi ku të shkojmë edhe jemi kthyer. Edhe me kalamaj, ç'a të bëjmë?
Ndërkohë Vanesa juaj është e dëmtuar? Po, e dëmtuar është, po s'kemi ç'a të bëjmë. Të unë sonte do rrimena, po se dia jam i sigurt aty as jam, se di ç'a do bëhet. Sa të muret kanë radhë. Unë me kom shiun tash jam bomni, se ka ra krejt muri aty. S'kam ku shkoj tjetër. Madje në sheshet e pallateve, siç duket edhe nga pamjet, autoritetet lokale nuk kanë marrë mundimin as të heqin mbeturinat inerte të shkaktuara nga shembjet e mureve. Ndërkohë, në Bashkinë e Elbasanit ka ende familje të dëmtuara nga tërmeti, të cilët luten për të patur të paktën një çadër. 2 muaj pas tërmetit të 26 nëntorit në Bashkinë e Elbasanit ka ende familje që nuk kanë siguruar një çadër për të futur kokën. E tillë është familja Kumria në fshatin Gjon Me të Bashkisë së Elbasanit. Tërmeti u bëri banesën e vjetër të pabanueshme dhe në kushtet e një arrese totale, kryefamiljari Shaban Kumria i sëmur me azëm tregon se ku është detyruar të kalojë netët e ftohta të dimrit së bashku me bashkëshorten e tij. Ne jetojmë të kasolla ish lopës, që ka qenë lopa atje. Është malet, është me llamarina, po të bie, bi kallom, nuk bi tjengullat e tullat në sipër. Atje fle me gjithë gruan. Sikur të mos mjaftonte kjo situatë mjerane, për bashkëshorten e Shabanit një dhimbje e madhe është dhe largimi i fëmijëve të saj për shkak se nuk kanë ku të rinë në familjen e tyre. Shumë e vështirë, ç'të bëj? Oj, ma haqë shuk dhejnë, mirë, mami, ç'të bëj? Më rrjetu e ma, thot, ku të vete, mama të ri? Shpër shumë e vështirë. Shumë. Më kej s'ka ku vete, ma. Kalvari vuajtjeve për një banesë për familjen Kumria nisqe në vitin 2013, ku tërmeti atij viti ja dëmtoi rënd banesën, ndërsa lëkundjet e 26 nëntorit e bën të rrezikshme për të qëndruar brenda saj. Ndërkohë nga Bashkia e Elbasanit shprehen se e njohin rastin e familjes Kumria, së cilës i kanë dërguar ndihma ushqimore dhe batanie, por kanë mungesë çadrash. Ekzekutohet me armë zjarri një 28 vjeçar në Tiranë, Vilson Tafshiu u vrarë në një atentat në zonën e Astirit. Policia po heton në pistën e konflikteve të mëparshme, pasi i riu rezulton i dënuar në Francë për trafik droge dhe më pas i deportuar në Shqipëri. Një 28 vjeçar u qëllua për vdekje mbrëmjen e së hënës në zonën e Astirit në kryeqytet. Vilson Tafshiu ishte në një nga lokalet e zonës kur u thërrit jashtë nga një tjetër person, i cili e qelloi për vdekje me pistolet. Dëshmitar në vendngjarje thanë se atentatori ishte një i ri rreth të 20-tave me mjekër të gjatë, ndërsa hetuesit dyshojnë se ai u ndihmua nga një automjet për t'u larguar nga vendngjarja. Pika të shumta kontrolli u ngritën në zonën e Astirit në kërkim të autorit të vrasjes, por asnjë person nuk u ndalua nga policia, veç shoqërimeve të shumta të dëshmitarëve që pan skenën e krimit. Tafshiu me origjinë nga Dibra është një emër i njohur për policin i cili më 7 mars të 2018-s ishte larguar nga Shqipëria drejt Francës, por vetëm pak ditë më vonë më 12 mars të 2018-s ai ishte arrestuar nga autoritetet atje për shpërndarje të lëndëve narkotike. 28 vjeçari u dënua me 1 vit heqje lirie, ndërsa pas 8 muajve para burgimu u deportua drejt Shqipërisë më 6 nëntor të 2018-s. Pikërisht kjo është një nga pistat e cila po hetohet nga policia, ajo e prishjes së pazareve të drogës. 14 vjetë më parë u nda nga jeta presidenti historik i Kosovës Ibrahim Rugova. Përfaqësues të politikës kanë vlerësuar kontributin e paçmuar të Rugovës gjatë omazheve të zhvilluara në varin e tij në Velani. Kosova nderon presidentin historik të saj Ibrahim Rugovën, i ndar nga jeta në 21 janar të vitit 2006, gjatë omazheve të zhvilluara në varin e tij në Velani. Ramush Haradinaj tha se vepra e Rugovës do t'jetoj përgjithmonë. Në përjetorin e ndarjes nga jeta të presidentit historik, Dr. Ibrahim Rugova, nderojmë në emër të institucionit Kosovës, por edhe si njerëz edhe si bashkëpunëtor, veprën e tij, po edhe momentin e ndarjes, një moment që e mbaj mend gjithë jetën, pra një moment që ka zgjuar gjithë popullin edhe një nderim i jashtëzakonshëm i popullit Kosovës si gjithë miqve. Kuptohet Kosovën e preshin sfida, po puna dhe angazhimi i presidentit Rugova jeton gjithnjë. Në 14 vjetorin e vdekjes së Rugovës, homazhe tek vari i tij bëri edhe ambasadori i Shqipërisë Qemail Minxhozi, i cili tha se sot përkujtohet udhëheqësi historik i Kosovës, i cili kontriboi shumë për një vend që synon Bashkimin Evropian. Përkujtohet sot presidenti dhe udhëheqësi historik i Kosovës
doktor Ibrahim Rugova. Është një ditë që sjell në mendje gjithë kontributin e tij të vyer për një Kosovë të lirë, një Kosovë demokratike, një Kosovë që prosperon drejt Bashkimit Evropian me gjitha vlerat e saj. Pjesëtarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, partia e themeluar nga Rugova, ishin mes të parëve që zhvilluan homazhe në varrin e tij, ndërsa më pas vizituan familjen e ish-presidentit, të cilës i shprehen nderimet më të larta. Lideri vetëvendosjes Albin Kurti e kujton presidentin Rugova si një shqiptar të urtë, racional dhe që e donte popullin e vet ashtu siç është. Lidhja Demokratike e Kosovës do të mbajë gjatë ditës së sotme një mbledhje kryesie dhe kjo është bërë ditur nga vetë kryetari Isa Mustafa, i cili ka theksuar se aty do të diskutohet lidhur me dekretimin e Albin Kurtit kryeministër dhe për afatin kushtetues për formimin e qeverisë së re. Mustafa tha se shpreson në gjetjen e një rruge për të finalizuar marrëveshjen me lëvizjen vetëvendosje. Ndërsa më herët gjatë ditës së sotme Mustafa ka pranuar se ka presion ndërkombëtar për krijimin e institucioneve të reja. Ambasadat janë të interesuara që Kosova të ketë qeveri dhe për këtë arsye vinë dhe bisedojnë me ne. Edhe ne jemi të interesuar që sa më shpejt Kosova të bëhet me qeveri, u shpreh kreu i LDK-s. Ndërsa nënkryetari i kësaj force politike, Agim Veliu, pas omazheve për 14 vjetorin e vdekjes së presidentit Rugova, ka dërguar një mesazh për partinë e Kurtit. Ne e kemi dhënë ofertën tonë dhe jemi në pritje që vetëvendosja të deklarohet, për ndryshe ne diçka tjetër nuk kemi. Por çështja e kryesisë sot nuk mund të prejudikoj që do të vendos kryesia e LDK-s, mirë po oferta jonë është ajo që është dhënë, është ofertë parimore. Virusi i ri, i cili po alarmon botën, mund të transferohet nga njeriu në njeri, kanë konfirmuar autoritetet shëndetësore në Kinë. Rastet e reja rreth Kinës janë më tepër se 200, ndërsa Organizata Botërore e Shëndetësisë po konsideron shpalljen e emergjencës ndërkombëtare. Një person i 4 vdiq në Kinë si pasojë e virusit që po përhapet me shpejtësi rreth vendit, ndërsa autoritetet konfirmuan se ai mund të transmetohet nga personi në person. Viktima e fundit e llojit të ri të koronavirusit që shkakton pneumoni është një 89 vjeçar që jetonte në Wuhan, epiqendra e epidemisë. Më shumë se 200 raste të reja janë raportuar rreth qyteteve të mëdha në Kinë, përfshirë Pekinin dhe Shanghajin. Komisioni Kombëtar i Shëndetësisë në Kinë konfirmoi për herë të parë të hënën se virusi transmetohet mes njerëzve dhe se 2 persona në rajonin e Guangdong ishin infektuar në këtë mënyrë. 90% e rasteve lidhen me Wuhanin, për shembull ata që kanë udhëtuar apo vinë nga Wuhani. Karakteristika e dytë është se transmetimi nga njeriu në njeri është konfirmuar. OBSH po konsideron shpalljen e emergjencës shëndetësore ndërkombëtare lidhur me virusin, ashtu siç bëri me gripin e derit dhe Ebolan. Vendimi do të merret në një takim ditën e mërkurë. Virusi u identifikua fillimisht në fund të vitit të kaluar në Wuhan, një qytet me 11 milion banor në qendër të Kinës. Sipas OBSH-s, deri më tani në Kinë janë konfirmuar 218 raste, 2 në Tajland, 1 në Japoni dhe një tjetër në Korenë e Jugut. Personat e infektuar sapo ishin kthyer nga Wuhan. Autoritetet në shumë vende, përfshirë Australinë, Singaporin, Hong Kongun, Tajvanin dhe Japonin, po i nënshtrojnë pasagjerët që vinë nga Wuhani ndaj skanimeve të posaçme. Greqia e lashtë ka frymëzuar koleksionin e ri të Christian Dior. Modelet ngjanin me perëndeshat e antikitetit, teksa kanë parakaluar në pasarelën e javës së modës Haute Couture. Perëndeshat greke pushtuan pasarelën e Dior. Drejtoresha artistike e kompanisë Maria Grazia Tjuri e çoi publikun e javës së modës Haute Couture në Paris, në Greqinë e lashtë, duke propozuar veshje transparente me dantella dhe pëlhura të derdhura. Disa prej modeleve parakaluan me veshje rrezëllitse që i përshtateshin sezonit të çmimeve në Hollywood, ndërsa të tjera propozuan stil më delikat. Java e modës Haute Couture, e cila vazhdon deri më 23 janar, shfaq krime të punuara me dorë nga disa shtëpi mode, e që blien nga një klient i vetëm, duke u qepur posaçërisht për të.
Ideja e modës haute couture lidhet shpesh me idenë e pasurisë apo diçkaje që është e dukshme. Por couture nuk kupton gjithashtu luks të fshehur, pasi vetëm ata që përdorin couture e dinë se çfarë është. Brenda ambienteve të muzeut Rodin të Parisit, të ftuarit të ulën pranë skulpturës gjigande të nënës natyrë të artistes Judy Chicago. Përgjatë pasarelës ishin vendosur banera me mesazhe të tilla si "Po sikur gratë u thishnin botën", qiuri e cila në të kaluarën ka punuar për Valentinon i ka dhënë krijimeve të Dior një vul feminizmi. Ishte gjithçka edhe për këtë edicion. Për informacione të tjera, klikoni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Faleminderit që na ndiqni. Unë jam Vjol Gjafaj, ky është A2 Sot në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e A2 Sot, klikoni subscribe.